shkruan Lorenz Vangeli. Lulzim Pasha shkëlqeu edhe një herë, kësaj herë duke mos bërë asgjë, por duke lënë të shkuarën të flasë për të. Kryeskeleti i tij politik që ai pandehte të kyçur në dollapin e karrierës së tij plot dritie 17 vjeçare në politik, ridoli edhe një herë në dritë. U shfaq publikisht duke i bërë bashkë të gjithë përballë vetmisë së tij, miqtë dikurshëm që tashmë mallkojnë, ata që e donin në këmbim të urrëties ndaj Edi Ramës apo edhe ata që shpresonin ta shihnin si një yll në ngjitje të politikës lokale, tani të rrëzuar për tokë, nxitojnë ta godasin me shkelm. Të gjithë bashkë kërkojnë hetim për mundësinë e përdorimit të parave ruse për lobimin e PD-s në 2017-ën. Vesi i hershëm i Bashës për alergji nga të vërtetat e thjeshta në këmbim të spiralës së gënjeshtrave të komplikuara, ja ka komplikuar atij të sotmen dhe ja ka bërë edhe më të qartë të ardhmen. Rjedhësimi i akuzës së vjetër që e sheh atë si përfitues të gjysmë milioni dollarëve nga Rusia, ka vënë atë përballë një dileme të frikshme, pranoj që ka përfituar para korrupsioni, krimi apo nga burimet të tjera ilegale apo të vazhdoj të luaj me fatin që i ka kthyer krahët tashmë, të jetë i dyshuar si spioni rus. Basha duhet të zgjedh, nëse do të jetë pjesë e tipologjisë së zakonshme të politikanit ballkanas që zhytet në lumin e ndotur të korrupsionit, apo të lejojë ta marrë përfundimisht lumi, të rizgjim të gjithë perëndimit që e sheh Rusin ashtu siç është. Një perandori e së keqes që minon me çdo mjet demokracitë perëndimore. Historia e lobimit të çuditshëm të Bashës nisi atëherë kur ai braktisi çadrën e tij të liris dhe udhtoi drejt Washingtonit duke besuar naivisht se një foto e mundshme me presidentin Trump do t'i sillte fat në zgjedhje. Pagoi dhe e pagoi shumë për atë foto me gisht përpjet, por vetëm pak ditë më pas, shqiptarët i dhan partisë së tij një tjetër gisht nga kutia e votimit. Muaj më pas, si të mos mjaftonte ndëshkimi popullor, nga SBA u hodh për herë të parë dyshimi se lobimi i tij ishte bërë duke përdorur para ruse. Kjo ndodhte në një kohë kur në SBA po bënte bujë një hetim gjigant që rrekej të provonte se edhe vetë fushata e presidentit Trump ishte elmuar nga ndërhyrja ruse. Fakti që lobisti i zgjedhur nga Basha atë kohë i dorëhequr kishte qenë pjesë e administratës Trump mund të interpretohej si provë për ato dyshime dhe shkaktonte dhëmbje koke në Washingtonin zyrtar. Për një kapriço të rrethanave dhe si dëshmi se fati i ndëshkon gjithmonë të doptit, Basha papritur u bë fija e barit në fushën ku ndeshëshin gjigant. Ky është pikërisht momenti kyç që shpjegon sjelljen reaktive dhe naive të opozitës së drejtuar nga Basha në muajt në vijim në Tiranë, radikalizmin e saj të papritur dhe sjelljen e saj amatoreske në politikë. Djegja e mandateve dhe refuzimi i zgjedhjeve vendore në harkun e 6 muajve të parë të 2019-s, protestat e saj masive që mbylleshin me premtimin që Rama do të rrëzohej në protestën pasardhëse, ndriçohej nga një kënd krejt tjetër, nëse kuptohet se synimi për destabilizimin e vendit nuk drejtohej kundër kryeministrit, por ishte një shantazh ndaj amerikanëve me kartën e destabilitetit, amnisti për çfarë kemi bërë në këmbim të qetësisë në vend. Ky ishte kurthi grotesk ku ra Basha dhe kjo ishte gropa ku ai e futi partinë e tij dhe gjithë opozitën. Hetimi që është bërë në Shqipëri për këtë çështje ka qenë i paplotë dhe u mbyll në shenjën e traditës së pandeshkueshmërisë. Askujt nuk i duhej në Tiranë certifikimi i asaj që lexohej ndryshe nga Washingtoni. Rama ishte kryeministër dhe Basha nuk i duhej çuni keq. Berisha që ndjehej i pafuqishëm që t'i bënte keq çunit të tij dhe drejtësia që hapin e kishte më të shkurtër se thellësia e xhepit vetjak ishin në të njëjtën mendje që gjysmë milioni dollar janë shumë në SBA, se aq para vlen shumë edhe në Londër, në Berlin apo në Paris, por në Tiranë 500 mijë dollar vlen më pak se një teshtime kryetarit të opozitës. Në mos me një klik në WhatsApp, kaq para, Basha mund t'i mblidhte me një fërshëllim nga çunat problematik apo edhe nga nëntoka e korruptuar lokale, edhe pse parat janë transferuar me kanalet e zeza të tubacioneve fiskale ruse, edhe pse amerikanët dyshojnë seriozisht se PD është përfituese një fete nga torta e elmuare 300 milion dollarëve që rusët kanë shpenzuar për agjendën e tyre antiperëndime të gjitha gjasat. Historia është më e thjeshtë se kaq. Dhe atë mund ta shpjegoj vetë Lulzim Basha, viktima perfekte e rrethanave që u ndodh në kohën, vendin dhe me mjetin e gabuar në dorë. Sot Basha ka shansin t'i zhgënjej të gjithë duke treguar të vërtetën e tij, që dikur u amohoi të gjithëve, por ndau vetëm me Sali Berishën, vetë pasardhësi i pasardhësit të tij që atëherë refuzonte ta besonte këtë dyshim. Dhe kur ai vetë është dizenjuar si person non grata nga SBA, sot u lutet zyrtarisht amerikanëve të hetojnë djalin e tij plank prishës. Duke i shkelur syrin nga distanca e Edi Ramës dhe duke kërkuar prej tij që ndërkohë që merret me Ukrainën dhe krizën e çmimeve në Tiranë, ndërkohë që mat çdo mëngjes nivelin e liçenit të Fierzës dhe pret se çdo të sjellë nesërmja e inxhinierimit politik në vend, të gjej pak frymë të lirë për t'i thënë Bashës në kuvent: "Po ti lul, e kalo dot oqeanin me dash?" Por Basha ka në dorë instrumentin e tij të akmarrjes, ndaj atyre që shpresonin tek ai dikur dhe atyre që ju sol si shpresë. Ai mund të pranojë se është një ngjashëm me të gjithë, por që i ra përhise fati i keq, se është thjesht subjekt i korrupsionit dhe jo mekanizëm i konspiracionit, se është keq kuptim në politikë dhe nuk është kurse si spion rus. Mjafton vetëm të thot një herë të vetme të vërtetën, si përjashtim nga rregulli që i dikton vesi i tij për të gënjur edhe kur nuk është e nevojshme.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.